Ju përshëndes të gjithëve, ju përshëndes. Unë po bëj ato 4 kilometra, si gjithmonë, por kësa radhe nuk janë 4 kilometra, janë më shumë. Për ata që nuk e din, do t'ju tregoj pse po bëj këto kilometra në këmbë, se mund vija dhe me makinë, por njëkohësisht do të tregoj dhe vendin ku gjendem. Shikoj ku gjendem, është një vend prallor, shumë i bukur. Jam në Lago di Seo. Lago di Seo. Këtu takohet uji ose liqeni me malin. Jam në këtë gjatë verës këtu është vend fantastik, po unë erdha në kohë dimri se më pëlqen. Më pëlqen. Unë jam atje në fshat, atje kam marrë hotelin, por doja t'ju tregoja vendin. Vendi bukur, Dhe doja t'ju thosha, pse po e bëj në këmbë? Se nga këtu deri atje janë të paktën 2 kilometra, por derisa të shkoj poshtë janë, po thuaj, pas kam ardhur keq, kam ardhur tek shtëpia e njërit, tek vila e njërit. Nuk kalohet këtu. Më duhet të shkoj nga ana tjetër. Më falni, po doja t'ju thoshja, pse po i bëj këto kilometra në këmbë? Se zakonisht tani kohët e fundit ne të gjithë, nëse e mbani mend si ishim të dobët atëherë në kohën e monizmit, që të gjithë kështu ishim, si kallin gruri. Ishim skelet, por plot me muskuj. Kurse sot jemi shëndoshur dhe nuk bëjmë dot 2 kilometra, 3 kilometra, se lodhemi. Lodhemi edhe për më tepër kemi vënd jam, sepse mirëqenia këtë bën. Dhe ti nuk e kontrollon dot jetën tënde, sepse jeta është e vështirë. Edhe ndonse për dikë duket e thjeshtë, jeta është e vështirë, sepse ti duhet që ta kronometrosh çdo gjë. Dhe ti edhe sikur ta llogaritësh vet jetën tënde, prap ke trysni. Trysnit nga të gjitha anët, sepse ti për të arritur në destinacionin tënd, çdo lloj pune qoftë ajo, ti ke shtytje nga të gjitha anët. Dhe kështu që është e vështirë. Dhe duhet të mbash hapin. Kështu që normal që ti do ecësh me të tjerët. Dhe çfarë bën? Ecën me shpejtësi. Shpejtësia çfarë bën? Se ti je i detyruar që ti ish me makinë, që ti bësh gjërat sa më shpejt. Dhe në këmbë ne ecim shumë pak, po thuaj se fare. Dhe do ta vjedh një limon. E vjedh dot një limon këtu? Ja, është një limon këtu. Shikojeni. Një limon. Si jeni ju shqiptar të buridheut, shkoni dhe vidhni limona. Bëj shaka. Hajde. Dhe po thoshja, por 4-5 kilometra, sa ju thash unë që mund të bësh çdo ditë, janë themelore për jetën e njeriut. Unë dua t'ja u kujtoj, sepse kemi përmendur dhe herë të tjera, por dua t'ja u kujtoj. Ja, shikoni, me zor marr frym tani për këto kilometra që bëra. Dhe po thoshja, mjaftojnë 4 ose 5 kilometra që të parandalojnë sëmundje të ndryshme. Sëmundje kardiovaskulare, sëmundje të ndryshme të trupit, por mbi të gjitha 4 ose 5 kilometra në ditë, nëse esni, merreni mend të vraponi, paktën një javë, sepse është e këshillueshme që të vraponi një javë, por këto kilometra mjaftojnë edhe për të rinfreskuar trurin. Pra, për të rigjeneruar, sepse truri ynë funksionon në bazë të disa frekuencave. Dhe kështu që është e rëndësishme që njeriu të godas me shkollin e këmbës tokën. Nuk e di e dini apo jo, por nuk është vetëm ecja, por është ajo mënyra e kur ti godet këmbët në dysheme. Pra kjo është e rëndësishme, sepse në shkollin e këmbës, nuk e di, e mbani mend, nëse kur ja kam treguar që ka disa që shikojnë shkollin e këmbës që tregohet që është harta për naturopatat, është harta e trupit ton. Dhe nëse ti e godet këmbën, ka disa sensor, si mund të quajmë kështu, që ndihmojnë në qarkullimin e gjakut, ndihmojnë në nervat në përgjithësi, por njëkohësisht edhe në trurin tonë, sepse truri funksionon me frekuenca. I me shoqe, unë do të tregoj, s'do të tregoj tani, me atë zotrin që po i tregon se ku duhet vemi. Nuk do që të dali, se s'del kur, e keni parë që nuk del kur në kamera, nuk dëshiron, e më thotë mos më nxjerr asnjëherë. Dhe ja u tregoj se duhet të zbresim poshtë tani, po unë gabova, shkova në rrugë tjetër se më thanë që është këtej, por duhet jetë kjo rruga kryesore. Meqense në rrugën kryesore nuk ka këmbësor, për fjalë rrugë këmbësori,
po shikoj që janë vetëm rrugë makinash. Është gjuna, në një vend të tillë kështu, turistik, një vend i bukur, mos ketë një zonë ku të ecësh në këmbë. Se shikoj që ja, për shembull këtu që ecën në këmbë ecën deri atje. Pastaj ndalon, atje ndalon. Nuk ka më. Non si può andare? Da qua giù. Ma non si può nemmeno andare. Sì, sì. Edhe kështu që thot që këte ikën ecën vetëm me makina, duhet shkoj me makinë thot. Po është larg, unë doja t'ja u tregoj edhe një herë, është vend i bukur, do shkojmë deri këtu, që t'ja u tregoj. Aspetta qua che arrivo. Ja t'ju tregoj këtë vendin këtu, me qenë se u gjendëm, dhe pastaj të vazhdojmë bisedën tonë për atë që po i thosha, pra për ecjen 4 ose 5 kilometra. Ja, rruga vjen deri këtu, pastaj atje poshtë ndalon. Është gjyna i madh, gjyna. Me një fjalë, këtu s'ka rrugë këmbësori. Kjo nuk ndodh as në Shqipëri, një gjë e tillë, sepse e dim për shembull në Himar, në Dërmi, ka vende ku a ju pëlqen vendi mo? Atje tej do t'ju tregoj një ishull që pash kësaj radhe nuk e dija që ekzistonte. Ja ku e keni. Është një ishull i vogël që unë dua ta di i kujt është, mund të shkohet ose jo, sepse kam dëshirë të shkoj, por është nga ana tjetër. Këte jemi në kundër të Lago di Sio. Kjo është ana nga Bergamo. Dhe dua ta di sepse dua të shkoj atje. Që këtej nuk më besoj që shkohet, sepse ky liçen është shumë i gjatë. Ky është fshati ku jam unë këtu. Dhe të themi edhe njerë për atë ecje në këmbë. Ndonse shumë për ju shedin, ose disa edhe e mbajnë mend se pse kemi folur, por është mirë që t'ja u kujtoj, sepse ju dua fort. Dhe kështu që ecja në këmbë, të paktën 4 deri në 5 kilometra, siç ju thash, bile ecja në këmbë, në kohë vere, në qoftë se shkualli i këmbës, në qoftë se shkualli i këmbës godet në tokë, ose në ku ka vende me ujë, disa tregojnë që në vendet me ujë, në qoftë se ti anës detit për shembull ecën me shkuallin e këmbës në ujë, është më mirë sepse ka rezonancë. Kurse thon shumë, kurse unë them ndryshe. Unë them në qoftë se ju godisni shkuallin e këmbës këtu, në këtë, me një fjalë tesni këtu, aty ku ka bar i freskët, ku është bari i freskët, në kohë vere, ose ku ka rër, unë them se në qoftë se keni vënë sepse ngacmon disa nerva mjaft të çuditshme. Unë për shembull ndjej kënaqësi kur eci në rër, unë eci kilometra tëra në rër, për shembull, por edhe në bar, mbi një bar të njom, zbathur po flasë, është fantastike sepse nxit disa sensor të shkuallit këmbës që arrin direkt në tru. Dhe duhet të dini që parandalon mjaft shumë sëmundje, jo vetëm kardiovaskulare, por edhe sëmundjet si për shembull neurizma, problemet tjera që mund të lidhen me nervat, por edhe parandalon, për shembull, edhe Alzheimer ose probleme tjera. Nëse duket budallë që këto për dikë, po unë jam i bindur për këtë, sepse normal, kur ti bën një jetë të tillë dhe çdo gjë shkon mirë, ne mund t'ja hedhim
fajin çdo gjëje, nëse ndodh gjë ose jo. Por është mirë që ti, pra secili ti është e këshillueshme që ti përdori këto metoda. Them unë. Pastaj secili ka jetën e vet. Jo të gjithë janë të gatshëm dhe jo të gjithë kanë kohë për të ecur në këmbë ose edhe për të ecur zbathur. Megjithatë unë ja u tregova, tani po i afrohemi fshatit, u ktheva sepse është si thaj i moshuari, është 1,5 kilometër pa rrugë këmbësore, kështu që kalojnë makina, unë nuk jam vetëm, kështu që zonjë, o gru, nuk më flet, non mi parla. Era me. Edhe kështu, Saluta. I saluto. Edhe kështu, po ju thosha që tani unë nuk dua t'ju bezdis më, unë ja u thash për sot, pak më vonë do t'ju tregoj një histori që më ka mbetur. Nuk doja të, sepse kisha vendosur ta tregoj tani, por nuk dua të tregoj tani, doja të tregoj më vonë. Tani doja t'ju tregoja vetëm për ecjen në këmbë. Hajde, dëgjojmë pastaj.